Bakaj. Popim brapa. Rumbullaku, godet ka larë. Një gol fantastik në Rami. Një gol i shkëqyer nga Simo Rumbullaku, që sfumon golin e plakut. I mrekullueshëm goditje, i befasishëm dhe i mrekullueshëm. E ka gjetur të papërgatitur Halilen. U duk një goditje aventureske. Pa shumë pretendime, por ka goditur nga një distancë rreth 40 metra dhe ka gjetur të papërgatitur Halilen në shtyllën e dytë. Simo Rumbullaku dhe Rami, goli i parë i tij, një super gol nga një distancë shumë e largët. Një ndeshje të ruar miq, siksa me shumë emocione, me gola njëri më i bukur se tjetri, por kjo goditje shikohen edhe një herë me të majtën e tij, shumë afër me rrethin e mesit fushës. E ka prekur Alini, por ka përshëndetur rrjetën 2-2.